پس پوثیس رومانتیک می بوره زمانین دونالد ویشای حبیت می دکلراتون یم سینگل نوکیمی بورس. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E kush nuk e kujton pajtimin e Bora Zemanit dhe Donald Veshaj pak javë më parë brenda në shtëpi, ku u puthën dhe treguan dashurinë e madhe që kishin për njëri tjetrin. Pas puthjes, Donaldi i bëri dhuratë partnerës së tij me rastin e 3 vjetorit të lidhjes së tyre, një varëse dhe disa ëmbëlsira. Ky ishte një tjetër gest që u komentua dhe u pëlqye pa fund nga ndjekësit. Por sot, pas kaq shumë ditë shëndrimi në Big Brother, Donaldi ka habitur të gjithë me deklaratën e tij. Ai është lodhur nga etiketimet e shpeshta si partneri Borës. Në një debat me Meridianin, Donaldi ka treguar se është single dhe jo në lidhje me Borën. Unë nuk jam i askujt, boll më me etiketime, se nuk jam njeriu i Borës. Në lojë kam hyrë vetëm dhe pas sqaruar shumë gjëra, nuk mund të them se jam në një lidhje, ka thënë ai. Këtë gjë e aprovuan dhe dy konkurrentët e rinj, Meridiani dhe Antonella, të cilët komgullën se publiku është ende i paqartë për marrëdhënien që kanë ata të dy. Duhet të qartësosh këtë gjë në publik, po të njohin si Donaldi Borës dhe kjo gjë po e penalizon lojën tënde. Thuaje një herë mirë dhe të qartësosh këtë gjë, kanë thënë ata.